Par i Partisë Demokratike e vendos ky grup parlamentar dhe shkresat për cilën me firmën e kryetarit Partisë Demokratike. Se si funksionon narkoshteti, atë e vendos kreu i narkoshtetit dhe ju jeni thjesht një sejmene në hije. Të jap vëreti zoti Noka, nuk jeni asnjë autoritet për të vendosur atë përjashtimin. Bëje përjashtimin. Bëje fjalën këtu. Vazhdo me fjalën. Tani, se që bëhet me narkoshtetin, e diskutoni, e qani dhe e vajtoni ju, por aty jashtë janë shqiptarë që po diskutojnë për narkoshtetin tuaj. Sepse na keni bërë faqen e zezë të Europës dhe të botës, na keni kthyer në objekt diskutimi për ste, për zi dhe mëzi në gjithë Europën, sepse Shqipëria nga një vend që prodhonte destabilitet e kthyer në një vend që prodhon destabilitet. Atëherë kjo nuk është procedurë zotë. Ta them unë tu. Ta mbaroj. Dhe zona mbani vendin tuaj, nuk ka nevojë të rishi vendin, se drejtoi ju seancën, nuk e drejtoni ju. Më konsumove kohën, nuk e konsumu kohën duke punë. Nuk e konsumu kohën. Prandaj zonjë, para se të fillojnë diskutimet, këtu merr në konsiderat kërkesën që ka paraqitur kryetari i grupit. Kushtetuta e Republikës Shqipërisë, jo e Republikës së Narkoshtetit, përcakton rregullat se si një deputet bëhet antar grupi. Rregullorja e kuvendit Shqipërisë, jo e narko kuvendit, përcakton në mënyrë të qartë procedurën dhe hapat se si një deputet në bazë të vetë deklarimit është antar një grupi. Në narko regjim dhe në narko shtet, pa diskutim, ju mund keni rregulla tjera, mund keni edhe kushtetut tjetër. Po përsa kohë ky vend quhet Republikë e Shqipërisë, kushtetuta e Republikës së Shqipërisë dhe rregulloria e kuvendit të Shqipërisë do respektohet. Ai ka thënë që vetëm zahun e mbron. Mos kujto se ti do shpëtosh, sepse po shkel kushtetutën, ti po shkel rregulloren, ti po shkel ligjet e këtij vendi. Dhe ta kam thënë, përpos që je përfaqësuese dinjitoze e narko shtetit dhe narko regjimit, je edhe fytyra e turpit e këtij parlamenti dhe do hyjsh në histori si e tillë. Ndaj reago dhe respekto rregullat. Sali Berishën askush nuk e ndalon dot të jetë deputet i kuvendit të Shqipërisë, për sa kohë ai ka plotësuar një formular që thot rregulloria, për sa kohë është në listën e Partisë Demokratike si deputet i dal nga zëret e 25 prillit 2021 dhe për sa kohë grupi parlamentar ka përcjell një listë ku janë të gjithë deputetët. Asnjë autoritet nuk ke ti mbi këtë grup parlamentar dhe mbi këtë forcë politike. Pavarësisht se ju keni bërë gjithçka dhe keni rrëmbyer vulën, keni emëruar një mercenar atje, keni rrëmbyer gjithçka dhe keni tentuar edhe të na zgjisoni. Grupi parlamentar dhe Partia Demokratike janë sovran në vendimet e tij dhe nuk pyesin as ty si zëdhënëse në akoregjimit, as kreun e në akoregjimit. Taj, tu në e një të dhënë, reagoni sa të dhënë, se të do të prejë. Atere, ju për sërisë edhe njerë, që kush ka dalë me vendim partije nuk mund të futet me vendim grupi. Mos e përsërisin dhe njëherë, duhet sërish vendim partije për të futur në grup. Ju lutem, jo s'ka nevoj tashi, se e mbaruat kohën tuaj, zoti Noka. E mbaruat kohën tuaj. Në 9 shtator të 2021-shit, ish kreu i forcës tonë politike deklaroi se ka një vendim individual që pezullon liderin, pezullon Sali Berishën. Tani a mund t'ju them unë gjë? Ma gjeni ju ku është në një rregullore të forcës të një force politike, ma gjeni ku është në një rregullore të kuvendit, ma gjeni ku është në një ligj që një individ pas ka të drejtë të marrë ka vendime. Vendimet forca jonë politike ka institucion, te ju po, te ju një individ ju fshin, ju lan, ju vesh, ju zhvesh, ju hedh, ju fut në drogë, te ne jo. Te ne ka rregull dhe ka rregullore, ka procedura. Prandaj edhe kushtetuta, edhe rregulloria nuk e njohin atë palo
pano fjalë që nxjerr ti që pranon ti ta artikulosh, sepse nuk ka drejt. Dil, lexoje këtu, thyj mbi bazën e këtij ligji, mbi bazën e kësaj, këtij neni të rregullores, është vendimi. Nuk ka asnjë vendim. Është thjesht një artikulim i merrur me zë, nën presion. Prandaj nuk mundesh ti, unë e di që je peng, dhe të kanë urdhëruar të mbash. Ju lutem tashi do të rrit fjalën, ju dhash edhe 30 sekonda. Jepi rrugë. Ju e sepse fjallën. Ky parlament Zoti Tritan Sheo, vetëm ju lutem respektoni rregulloren për procedurë. Nëse keni për të njëjtën pikë, ndoj ju ndërpres fjalën, sepse